Normalisht se do jese një ndeshje e vështirë, luaj me Strugën, nuk është rastisht në vendin e parë, ka po një sezon shumë të mirë, edhe pse këto ndeshjet e fundit ka pas një kriz të vogël të them rezultate jo të mira, po do të jese një ndeshje e fortë dhe normalisht luajmë kundër vendit të parë. Shkëndija si e ka atmosferën, kërkonte gjysmë finalen e kupës se ka arritur para gjithë atyre ngjarjeve në duelin me Shkupin, si e sheh skuadrën, e sheh gatshme, e sheh lart për të performuar në nivel? Them të drejtëm nuk duhet ta komentoj atë, ne si për shembull si klubi ka dalë me një komunikat, i kemi thënë të gjitha, shpresoj mos ndodhin më gjërat e tilla, veç të luajmë futboll dhe të mendojmë veç për futboll. Struga është e para, por Shkëndija duket qartë është afruar. Nga 13 ka shkuar në 3 pikë, një fitore eventuale ndaj Strugës, i shet dy ekipet barabarta në kreun e tabelës dhe Shkëndija në fakt e don vendin e parë. Çka mund të presim nga ky duel? Normalisht, ne si Shkëndi, dhe ne kemi pas disa rezultate jo të mira në të kalumen, por pas të ndeshe që jemi kualifikuar në kupë, tani atmosfera është mirë, mendoj dhe shpesoj se Shkëndia gjithmonë shkon për 3 pikë. Me 3 pikë në Strugë do të ndryshojnë shumë gjëra dhe ne jemi të gatshëm të bëjmë atë, jemi Shkëndia dhe do të hapim gjithë maksimumin për të arritur edhe 3 pikët.